Ustë mbani llogaria edhe ju, por qytetarët të cilët masivisht shpërngulen nga shteti tyre. Dëshmi për këtë është ekzodusi mbi qytetarët e Maqedonisë, pa marrë parasysh nëse janë shqiptar maqedon në këtë periudhë prej 10 vite të qeverisjes të vëmërohet të vëmëndjes, masivisht u shpërngulen prej shtetit. Për këtë arsye, kjo qeveri nuk do të bën regjistrimin, për çka se regjistrimi do të tregonte se sa banor kanë ngelur, sa shtetas kanë ngelur. Në Republikën e Maqedonisë do të shohim se këtu nuk ka mjaftuesëm as shqiptar, as maqedon, dhe se politika e tyre e suksesshme ekonomike që promovohet pësoi debakull. Faleminderit për replikën. Shqiptar që ju gjetët ju këtu sepse edhe në buxhetet e propozim buxhetet e tjera viteve shumë pak kemi pas debatet, sidomos me amandamentet e propozuara nga Partia Demokratike Shqiptare. Kam fjalën për deputetët të Bashkimit Demokratik për Integrim. E kështu na jepet shansa pak a shumë para qytetarëve të reflektojmë dhe të japim sqarime dhe mundësi për ta kapur realitetin se çka ndodh. Pjesërisht pajtona, do të thotë, se edhe qytetarët maqedon nuk ndjehen mirë dhe nuk janë mirë. Po krahasimi me qytetarët shqiptarët është si nata me ditën, për shkak historisë vendbanimeve ose shtetit quajtur Maqedoni. Për shkak se e vërteta është shumë e dhemshme dhe shumë e zezë për ne qytetarët shqiptarë. Përmenën të edhe egzodusin, përmenën të shumë momente e qera, se s'ka kështu nuk gjitha vendbanimet, zhvillimi nuk, është proporcional dhe ka vëfni dhe vëbëksi edhe në Maqedoninë lindore, për edhe qytetarët Maqedonë ku jetojnë, ku në shumë pjesë jetojnë edhe bashkarisht në tetove, ku manove, gjitha ndej, po kemi edhe vendbanime ku janë pastra me komunitete etnike. Vetëm si shifër po jap ministri me një pyetje deputeti, e tha se në zonat e lira ekonomike janë punësuara 13.441 në të zonat lira ekonomike për këto 6-7 vite. Me bindje e them se prej këtyre saj shifre nuk është asnjë shqiptar. Nuk është asnjë shqiptar. Edhe s'mund thuhet se po e njëjta gjë i ka ndodhur edhe shqiptarëve. Është shifër. Janë fabrika dhe janë zonat të ndërtuara që i shohim ne. Dhe është realitet kjo të qështë. Ndërsa këta ministra shqiptar, ministri ekonomisë, që nuk e lëshojnë atë digastera dhe shumë ministra tjerë, rrinë aty, bëjnë amin për projektet cilat hartohen dhe ndërtohen në zona etnike Maqedone ku punësimi në mënyrë ekskluzive realizohet nga etnia maqedone. Egzodusi është plagë e rëndë për shqiptarët. Tejet e rëndë. Tani, do thotë, kur jetojmë vetëm prej 9 majit që ndodhe ajo lufta e vogël në Kumanov, për juve duhet duke ndështë e vogël, për qytetarët e Kumanovës ka qenë luftë e vërtet. Ka qenë kasaphane, ka qenë dërhyrje brutale, ka pas dëvrar, ka gjakati, ka shtëpi të rënuara, po mbi gjitha ka traumat jashtëzakonshme të gratë, të fëmijë, të pleqë, po edhe të tritë. E dini se vetëm në këtë lagje, me sigurin totale po jafthem, se mbi 70% kanë gjetë pretekst hikin, sot janë aty. Komplet ajo rruga ku ka ndodhë granatime dhe konflikti, 70% këtyre familjarëve kanë ikë jashtë dhe kërkojnë azil. Kanë një pretekst edhe shumë a letë me ardhë erte kërkesa e tyre për të fituar një strehim në ato vende ku kanë ikur. E kjo nuk i ka ndodhë qytetarëve Maqedonë dhe familjes Maqedonë, nuk i ka ndodhë. Ka mund të këtu këtë prekë, do një kuadër të shkolluma, apo kuadër i cili s'ka mund të gjoje vetën këtu, apo s'ka mund gjoje vend pune dhe ka ikë. Po ki fenomen të shqiptarë është masiv
ju kësaj prap në kohë. Vitin 2012, i mbani men ata autobus që prej zonës, prej nga unë vi, Kumanove, Likov, ishin përplot. Dhe i detyruan zyrtarët lartë Unionit Evropian, prej Belgike, gjithandej, ta vizitojnë Macedoninë që ta stopojnë ikjen. Po mos ishin ata për ta artu si preventiv, ju garantoj se 70% e atyre qytetarëve do t'u largoshen prej atyre vend banime. E këtë fenomen nuk e shohim në Shkup dhe gjithandej ku jetojnë Macedonë. Këtë formë masive nuk ikjen. Unë jam i veti të reti vlau, vetëm unë jam këtë. Dy vlezër i kam jashtë dhe çdo familje gati kështu është shqiptarë. Po këthejna në kohë, vitet 60, pikrisht, do thot, kur i themi se janë projekte anti-shqiptare, ne i themi me bazament. Kam shumë qef, dëshira e veçanta është që ju si deputet ta kini shëru prej aty në andrave mesjetare për të uzërpu Troja dhe vendbanime. O fatkecia është se ky modifikim na qon me mendu se është shumë modifikimi sofistikum që me i detyru këto shqiptarë që këto vendbanime të lishojnë. Është manastiri apo Bitoli, ju si që i thoni, vitet 40, 50, ka qenë 60, 70% me shqiptare, dini. Është me 2% sot. Në qytet është themelu alfabeti gjuhës Shqipe, vitin 1908. Sot s'mundi me thonë gati se ka shqiptarë në qytet. E njëjta është duke ndodhë dhe Shkupit. E këto projekcione apo këto elaborate a platforma janë hartuar vetëm dhoma terta anti-shqiptare, dijen ata ku janë, në Beograd, prej mendjeve të mikura dhe akademikve të qëroditur servis. E fatkecia është se një grupim politik i cili i thotë se janë shqiptar, këto andra të mikura të qartjeve më anti-shqiptare i realizohet. Me vedia po vedia të saj qeverie ndodhë këj efekt, këj fenomen. Neve shqiptarve në ashtin me mendu se efekti është i qëllimshëm, se është projekcion shtetënor. Familja ime, gjaku im, vitet 57-60, 14 shtëpi kanë me në fshat, 14 në Turqi, shpërngullur me represalje shtetënore. Sot ne jena mbi 100 e diçka shtëpi, afër 200 shtëpi këtu, para me ndoni se sa vlezërt i kemi atje, që si një gati, i një një 2-3 për gjithë atyre atje që jetonë. E njëta dukurie dhe sot pëndohë, me binje thëmë, me vedijet plotë thëmë, se gjithë ta që largohen prej këtu, 80-90% nuk thërë, do të harrojnë vendin e tyre, do të harrojnë familjarët e tyre. Edhe kure themi se fati i njëtë është, si a i Siriani, si a i prej Irakut apo Afganistanit, që vdes në detë, apo që vdes rrugve, apo lumë, është vdekje me një vend huj. Shqiptarët njëjt vdesin vendet huaja, në Zvicër, në Gjermanin, Belgjik, Holland, jashtë shteteve oqeanike, gjithandej, në thëtë. Me mija, qindra mija. Me rëndësi është vdekjen ta gjesh larkë familjes dhe larkë vendijës tate. Ky është ai efekti i rëndë. Po kjo më shumë të pluralizëm godet subjektet politike shqiptare që llogarisin veten me atribute dhe me programe cilët kanë ngërthyera aspiratet e qytetarëve shqiptarë. E jo deputetët Macedonas, për shkak se janë gjithta ata qytetarë cilët votojnë për parti politike Macedone, apo edhe kundërta. Macedonasit votojnë për partit shqiptarë. Edhe shket gati normale në këtë shtetë diskutohet dhe të mbrohen i detë në këtë formë.
sepse kështu është organizuar skena politike dhe na kanë detyruar të mendojmë në këtë formë dhe të veprojmë. Bashkimi Demokratik për Integrim, i cili radhazi na shtirret si opcioni qytetar, opcioni që merë mbrojtje të gjithë qytetarët, është opcioni ma zhgënjës, është opcioni ma manipulativ në skenën politike, që ka manipuluar edhe faktorin e mbrendshëm edhe atë ndërkombëtar. Nuk diskutohet kjo dukuri dhe këto momente. Gjenë dëgjova një deputet i cili tha vitin 2001, një kryeministër kishë propozuar që të ndahet Maqedonia, ndërsa patriotët maqedonë se kanë leju ndahet. Jo be Alia Meti ka qenë ai cili. Me daullt të madhe dhe ata se... Thojza po thëmë për mos ndarjen. Edhe po ma thet një miki imi i kanë dëgju këto debatet e tona këtu edhe këta shërgjet vajtuese që janë mjeltu në qytetin e Shkupit. Tha, pse s'pe mirëni, ose s'po propozoni një amandament paraselist BDI-sa, gjenërëqist vogël, që se her që hinë e del, Aliu, t'i shohë se shfar mjerimi ka sjellë qytetarëve të vetë, dhe ndoshta mos pe prek ndërgjegjen e ti pak ky realitet. U ja ktheva pak më ndryshe, ndoshte ma ashë, për ja ktheva se Alis nuk janë duke i ba për shtypje, jo, ata lotë shelgjeve vajtuse, lotët e nanave shqiptarë, lotët e fëmive shqiptarë që janë të i ba për shtype, lejet shelgjeve. Është personaliteti ma inkriminuar në krime dhe në kriminalitet, i cili sot i ka borç prej këtu e në mars qytetarëve shqiptarë. Ka gënyër me të madhe, ka zhgënyër me të madhe, ka manipuluar prejte gjaku, kuptoni çka është gjaku i njerëzve derdhët, se ai ka bo luft, se ka thonë unë do t'ja fësjeli për mes luftës lirin, do t'ja fësjeli të mirat materiale, begatin dhe mirqenjen. Kemi mëri këtu, i mërimi ke mëllën së vremit. Qytetarët shqiptarë të largohen prej këti njerëju, për shkak se ky sot i vret, për shkak se sot ky burgos me proceset montume politike, për shkak se sot ndaj qytetarëve shqiptar përdoret brutaliteti ma i egër. E kjo është e vërteta dhe dallimet e mëdhaja mes qytetarëve shqiptar dhe maqedonë. Prej të punësimi, sigurimi social, sigurimi ekonomik, siguria fizike e gjithçka që i mungon qytetarëve shqiptar. Falinderit.